Analisti serb Dushan Janjiq vlerëson se është keq që nuk është gjetur një gjuhë përbashkët për kthimin e listës serbe në institucionet e Kosovës. Derisa është edhe si lëvizje të gabuar tentimin e qeverisë për të mbajtur zgjedhjen e veri dhe pa përfshirjen e kësaj liste. Janjiq ka thënë se ai është në mesin e atyre të cilët e konsiderojnë që fatkeqësisht nuk është mirë që nuk është gjetur një gjuhë përbashkët dhe që nuk është bisetuar as nga shtetet e QUINT-it e as nga Prishtina e Beogradit, se si lista serbe është larguar nga institucionet me një vendim të njëanshëm të kthehen në këto institucione. E kuptoj se lëvizja për të organizuar zgjedhjet është një tentim i pushtetit në Kosovë, që të tregoj se shteti funksionon dhe se nuk është krijuar një vakum institucional dhe i sigurisë, por friksohem se gjërat nuk qëndrojnë kështu. Mendoj se këto zgjedhje nuk do të kontribuojnë për të përmbushur këto vakum institucional në veri. Ndërsa në të njëjtën kohë do të shkaktojë edhe disa tensione të reja dhe disa ngadalësime të reja në dialog, mbi të gjitha edhe në integrimin e komunitetit serb, ka shtuar Janjiq. Ai ka thënë se zgjedhjet do të mbahen derisa nuk pret që të ketë incidente. Pasi sipas tij qeveria në Beograd është dakorduar me listën serbe dhe i ka inkurajuar ato që të mos të krijojnë asnjë lloj incidentesh dhe të lejojnë mbajtjen e zgjedhjeve, por që mos i konsistojnë ato nëpërmjet presionit tek fakti ndërkombëtar.